Rejt kemi avokatin Taulant Hodaj. Përshëndetje zotri Hodaj dhe mirë se erdhët në A23. Përshëndetje Floka, mirë mbrëmë. Atëherë zotri Hodaj, Valdete Daka sot ka dërguar kërkesën te avokati i popullit për ta shqyrtuar shkarkimin e saj nga ana e presidentes Vjosa Osmani. Kjo çështje sipas Dakës pas 6 muajve do të procedohet në gjykatën kushtetuese. Sa ka gjasa të fitoj këtë betejë juridike që ka nisur ish-kryetaria Daka? Pikë pari, çështja duhet të procedohet në gjykatën kushtetuese në mënyrë që të ketë gjasa, që unë dyshoj që do të procedohet nga avokati i popullit në gjykatën kushtetuese. Sepse avokati i popullit vlerëson pikë pari interesin dhe bie në kompetencën e tij dhe jo çdo kërkesë që shkon te avokati i popullit procedohet në gjykatën kushtetuese. Kështu që zonja Daka e din që një ndër mënyrat për të proceduar në gjykatën kushtetuese është ose të shtjerë të gjitha mjetet e mbrendshme juridike vetë, që do të merë 5 vite kohë, ose të shkojë përmes avokatit të popullit dhe ka zgjedhur këtë procedurë. Por tani do është në dorën e zyrës së avokatit të popullit të vlerësojë nëse kjo lënd bjen në kategorinë e punëve të tyre që të procedojnë në gjykatën kushtetuese. Dhe tek pastaj do të flasim për gjasat. Qartë. Po zotri Hodaj, është edhe një stad procedural. Po ju lutem vazhdoni. Po është edhe një stad procedural dhe nuk unë mendoj që avokati i popullit pikë pari ka për detyrë të mbrojë të drejtat dhe liritë e njeriu të qytetarëve të thjeshtë të Kosovës dhe jo domosdot të ketë prioritet pozicionat e funksionarëve të lartë të zyrtarëve të Kosovës. Por edhe këto mund i hynë në domenin e shkeljeve dhe të lirive dhe drejtat njerëzore, sepse në sezonja Daka pretendon që ka ndonjë shkelje të lirive dhe drejtat njerëzore të garantuar me kushtetutë, mund i drejtohet avokatit të popullit, por siç e thashë ka një vlerësim shumë strikt dhe avokati i popullit veç në raste shumë specifike i dërgon rastet në gjykatë kushtetuese. E qartë zotri Hoda, edhe raporti i Progresit në të njëjtën kohë ka përmendur rastin e shkarkimit të zonjës Valdete Daka, duke thënë se po e lexoj tani dispozita e paqartë ligjore e cila lejon shkarkimin e kryesuesit apo një antari nis nëse ata sillen apo veprojnë në mënyrë që ndikojnë seriozisht në statusin apo integritetin e KQZ-s. Kjo mund të lë hapësira për keqpërdorimin e saj. E tani, zotri Hodaj, qëfar nëse kushtetuesja e merë parasysh ankesën e zonjës Daka, qëfar efekti ka kjo për presidentën? A duhet të japë dorëheqje apo qëfar? Nëse rasti shkon në gjykatë kushtetuese që dyshoj që do të shkon, mendoj që nuk do të shkon fare. Nëse shkon pastaj është në domenin e gjykatës kushtetuese të vlerësoj nëse ka pas ndonjë shkelje të drejtave dhe lirive të njerëzit në rastin e zonjës Daka, dhe aty pastaj ata do të vlerësojnë, por mundet që ata të nuk besoj që parimisht ata do të a priori do të vendosin që ka pas ndonjë shkelje, sepse përkundër që ka interpretime të ndryshme në lidhje me atë që a ka pas bazë për shkarkimin e saj, në vendimin e presidentes jepet një arsyetim goxha i madh në lidhje me këtë, po prap mendoj që kushtetuta jep presidentes një margjin të madh të vlerësimit, sepse me vetë faktin që presidenti, institucioni presidentit bën emrimin dhe nuk i kërkohet konsultim apo procedurë posaçme për emrimin e saj, mendoj që është tepër vështirë për gjykatën kushtetuese të vlerësoj, sepse të vlerësoj që presidenti ka shkelur kushtetutën me rastin e shkarkimit të zonjës Daka, në të kundërtën do të krijonte një pasiguri të madhe juridike, sepse atëherë vlera e vendimeve presidentëve të Kosovës do të jetë shumë e ulët dhe nuk do të krijonte një pasiguri të madhe. Por nëse vendosin dhe nëse shkojnë në hapin ekstrem dhe vendosin që zonja presidente nuk e ka vendosur në përputhje me nenin e ligjit apo të ligjit, se ligji e rregullon, nuk e rregullon kushtetuta, atëherë jo domosdo a priori duhet të japë dorëheqje, a mund të japë dorëheqje, normal që i lëkundët pozicioni, por duhet pasaj 2/3 të deputetve të shkarkojnë nëse konsiderohet një shkelje e rëndë. Po prap nuk mendoj që është shkelje e rëndë e kushtetutës, edhe nëse konstatohet që nuk është në mënyrë të plot, nuk është
për thill ligji për gjykatën, ligji për emërimin dhe shkarkimin e kryesuesës së KQZ-s. Gjykata kushtetuese do të duhej të shikonte nëse është shkelur kushtetuta, dhe kushtetuta nuk e rregullon arsyeshmërinë dhe bazat ligjore se kur emërohet dhe kur shkarkohet dhe çfarë kapacitete duhet të ketë një kryesues i KQZ-s. E qartë, atëherë zotri Hoda, ju falenderojmë shumë që gjetët kohën të ishit sot pjesë a 23 për të na çaruar këto informacione. Faleminderit edhe njëherë, natën e mirë. Faleminderit, natën e mirë. E shikues të nderuar, vdekja e regjisorës Burbuqe Berisha ka prekur shumë personalitete në vend. Krahas komunitetit artistik e kolegëve të saj të punës edhe